Mos marveshet midis partive politike kanë rritur aq shumë tensionet në qarqet politike të Shqipërisë sa që këshilltarët bashkiak nuk po miratojnë dot as buxhetin e bashkisë së kryeqytetit. Partia Socialiste i bëri thirrje Lëvizjes Socialiste për integrim që të mbështesë miratimin e buxhetit të bashkisë së Tiranës. Për LSI-a dhe Partia Demokratike mendojnë se projekt buxheti nuk është transparent, lejon mundësi për korrupsion të drejtuesve bashkiak dhe nuk mbulon problemet më të nevojshme të kryeqytetit. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Këshilli Bashkiak i Tiranës pritet të shqyrtojë në fillim të javës për të tretën herë projekt buxhetin e qytetit, i cili është rrëzuar nga votat kundër të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të Partisë Demokratike. Partia Socialiste me madhe opozitës shprehu edhe njëherë shqetësim për vonesën e miratimit të buxhetit të kryeqytetit që ka vënë në vështirësi investimet e bashkisë planifikuar për këtë vit. Mimi Kodheli, një përfaqësuese e Partisë Socialiste, tha se Lëvizja Socialiste për Integrim ka bllokuar projekt buxhetin pa menduar se po vepron në kundërshtim me nevojat e komunitetit të qytetar. Ne vijojmë të bëjmë thirrje aleatëve tanë të 18 shkurtit 2007 të mos vazhdojnë të shkelin kontratën me qytetarët, duke u bërë palë kundër buxhetit të qytetit me ata që kanë 8 vjet që i turren qorrazi Bashkisë Tiranës, duke krijuar me Partinë Sali Berishës një shumit që bje ndesh me vullnetin e zgjedhësve dhe me interesat e të gjithë kryeqytetësve. Politikanja socialiste Kodheli bëri dhe njëherë thirrje për bashkim të votave të majta në Këshillin Bashkiak. Ne mendojmë se Ilir Meta s'ka asnjë të drejtë të sillet me interesat e njerëzve dhe të vendit njësoj si në vitin 2005. Dhe jemi të bindur se kështu mendon e gjithë ajo shumicë e madhe shqiptarësh që duan ndryshimin, të cilin po e pengojnë për ditë më shumë bashkëpunimi i Sali Berishës me Ilir Metën. Këshilltarët e Partisë Demokratike dhe ata të LSI-s hodhën poshtë projekt buxhetin e qytetit me argumentin se ai nuk ishte ndarë si duhet fondet për investime në zonat më të nevojshme të Tiranës dhe se nuk ishte një buxhet transparent lidhur me përdorimin e këtyre fondeve. Në Këshillin e Bashkisë po reflektohen në miniaturë të gjitha tensionet dhe grindjet në rritje midis partive politike në parlament dhe institucione të tjera, çdo ditë që afrohen për zgjedhjet e përgjithshme që do të mbahen në qershor. Krahas mosmarrveshjeve midis Partisë Socialiste dhe asaj Demokratike, deri tani kanë ndështuar dhe përpjekjet për të afruar përsëri bashkëpunimin midis Partisë Socialiste dhe LSI-s. Këto mosmarrveshje po lënë gjurmët e para në jetën e qytetarëve, që aktualisht po shohin tubimet e para elektorale të partive politike 6 muaj përpara se të nisë fushatës zgjedhore, ndërkohë që investimet dhe jeta normale në kryeqytet presin një rrugdalje të shpejtë për buxhetin e bashkisë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.